Vazhdojmë me informacionet e tjera, gjatë 24 orëve të fundit, 3 persona kanë humbur betejën me COVID-19, ndërsa janë shënuar edhe 49 raste të reja me koronavirus. Për menaxhimin e pandemisë në Komisionin për Shëndetësi, ka raportuar Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj. Ai ka theksuar se janë në kontakt me partnerët ndërkombëtar me qëllim sigurimit të vaksinës kundër COVID-19 dhe se po presin 260.000 vaksina falas. Gjatë raportimit, Zemaj është kritikuar për mos respektim të masave anti-Covid. Ministri i Shëndetësisë Armand Zemaj është kritikuar për mos respektim të masave anti-Covid-19 nga antarët opozitar të Komisionit për Shëndetësi, duke ju referuar fotografisë së bërë në autobus me kabinetin qeveritar derisa ktheheshin nga Shqipëria. Me kabinetin qeveritar, pa moska, pa distancë, a është shkelje ligjore kjo? Pse ti nuk e respektan? Pse ti e shkel ligjin të cilin vetë ke aprovuar? Për këtë kritik pati përgjigje Zemaj. Kur ndëgjon një komunikim të tillë, më shumë është për të ardhur kes se sa për të menduar se si do të përgjigjes një përfaqësuesi të zgjedhur të qytetarëve të Republikës së Kosovës. I pari i shëndetësisë tha se janë në kontakt me partnerën ndërkombëtar për sigurimin e vaksinës kundër koronavirusit. Këtu janë siguruar në fillim 120.000 vaksina, janë siguruar edhe 40.500, totalisht janë për momentin 160.500 vaksina kundër gripit sezonal, ndërsa Ministria është në proces të tenderimit edhe të 250.000 vaksinave të tjera nga buxheti i saj. Kryetarja e Komisionit Albena Reshitaj foli për kërkesat e stafit shëndetësor dhe mbështetës për pagën shtesë. Mendojmë që edhe amandamenti i Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale i mësuar nga unë për të pagu shtesën minimumi 50% e rrogës bazë të punëtorëve shëndetësor, por edhe stafit mbështetës do të kishte me e lehtësu më shumë situatën. Për këtë Ministri Zemaj theksoi se po mundohen që të kryen pagesat e stafit shëndetësor dhe stafit mbështetës. Dërsa Haxhi Avdyl nga LDK tha se është e rëndësishme të dihet se sa specialistë të Kosovës janë të papunë, por Ministri Zemaj ka deklaruar se asnjë mjek në Kosovë nuk do të mbetet i papunë. Zemaj tha se nëse respektohen masat nuk do të ketë val të dytë me COVID-19 dhe se kjo mund të ndodhë në rast të mos përfiljes së masave, derisa shtoi se vaksinimi i popullatës kundër gripit sezonal do të bëhet në muajin nëntor.